Let lavdërimi jepet nxënës. Qendra kulturore e fëmijëve e qytetit të Durrësit në vitin jubilar të 70 vjetorit të themelimit të saj i ka akorduar shkollës publike Iliria titullin Mik i fëmijëve për kontributin e dhënë ndër vite në edukimin dhe arsimimin e fëmijëve të këtij qyteti. Në ceremoninë organizuar në këtë shkollë, drejtori i qendrës kulturore të fëmijëve Avni Çuni, pasi foli mbi kontributin e kolektivit pedagogjik të saj, evidentoi dhe nxënësit që janë dalluar në olimpiadat organizuara në bashkëpunim me Bashkinë e Durrësit dhe Drejtorinë Arsimore Rajonale, ku nxënësit e kësaj shkolle janë dalluar dhe kanë dhënë edhe vendin deri. Unë dua të falenderoj gjithë drejtorët ndër vite, po në radhë parë juve, fëmijët e shkollës tuaj, prindrit e këtij komuniteti, dhe sot i takon drejtoreshës që të jetë të ketë nderin për të tërhequr këtë titull që Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës i akordon shkollës jo publike Iliria titullin Mik i Fëmijëve për kontributin e dhënë ndër vite në punën me fëmijët e qytetit tonë. Dhënia e titullit Mik i Fëmijëve është shoqëruar dhe me ndarjen e diplomave të çmimeve të fituara nga nxënësit në konkurset e zhvilluara. Lidhur me këtë, Avni Çuni vlerëson stafin pedagogjik dhe nivelin përfaqësues të nxënësve që janë dalluar në olimpiadat organizuara. Ndërsa drejtori i shkollës, Albana Kaliqi, ka shprehur kënaqësinë për vlerësimin e kontributit të shkollës dhe të nxënësve të dalluar të saj në veprimtaritë të organizuara. Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës ndodhet sot në shkollën jo publike Iliria për të falënderuar këtë shkollë, mësuesët e saj, kolektivin, drejtorët e saj ndër vite për kontributin që kanë dhënë në punën me nxënësit e fëmijëve të qytetit tonë dhe rezultatet që kanë arritur në olimpiada dhe konkurse të ndryshme. Jemi shumë mirë dhe shumë vlerësuar si shkollë për sa i përket organizimit që është bërë nga Qendra Kulturore e Fëmijëve. Shkolla jonë ndër vite ka qenë pjesëmarrëse në këtë aktivitet, po ashtu dhe në aktivitetet e tjera që ka organizuar Qendra Kulturore e Fëmijëve. Dhe në rastin e zhvillimit të olimpiadës së matematikës, shkolla jonë është përfaqësuar me një grup nxënësish, përgatitur nga mësuesit e shkollës tonë, mësuesit e matematikës, dhe atje tre nga nxënësit janë vlerësuar me çmimet fituese. Nxënësit fitues të vendeve të nderit në fazën e dytë të olimpiadës matematikës, duke shprehur gëzimin e tyre për vlerësimin e diplomave dhe fletëlevdrimeve të marra, kanë vlerësuar njëkohësisht dhe mësuesit që i kanë ndihmuar për të arritur në vendet e nderit të kësaj olimpiade. Jam shumë i lumtur që e mora atë çmim dhe desha të falenderoj mësuesin tim të matematikës, mësuese Vera Çelën, me të cilën me ndihmën e saj kam arritur të fitoj këtë çmim në olimpiadën e matematikës së vitit 2018. Ndjehem shumë e lumtur dhe falenderoj shumë mësuesen time që na stërviti për problema. Unë ndjeva shumë i lumtur kur mora çmimin, sepse në radhë të parë ndërova mësuesin në shkollën time, por isha dhe i lumtur që unë mora çmimin. Nxënësit kanë shprehur bindjen se edhe në të ardhmen olimpiadat që do të organizohen, ata do të jenë në kryet klasifikimeve.